Të gjithë synojnë të jenë perfekt. Unë kam lind nga fundi i viteve 70 dhe të lindje në ato vite dhe të jetoje fëmijërinë tate gjatë viteve 80, po, gjithmonë na thonin: "Mos fol, mos qaj, dhe ule kokën, ha ça të kemi vu ne përpara." Atëherë, lale, nuk ishte shanse të gabojshe, mos guxojshe të gabojshe se ti si ishe njeri. Ti ishe turpi familjes, ishe turpi fisit, turpi shoqërisë, turpi shkollës edhe turpi lagjes. Dhe si rrjedhoj, prindrit thoshin që, ky nuk o kalamoni ime. Ja, se kom eduku kështu unë këtë. Prindrit tanë ishin perfeksionist. Ato po. Dhe jo të llojit thjesht ta majmë shtëpinë pastër, sa ajo dihet se kur të vinin komshit, vinte prova e dy gishtave dhe nuk ishte laborator që ja kalonte testimit këtyne se kur ishte koha funit që ti kishe morë plunat në shtëpi. Perfeksionizmi ishte i tipit që në qofë se ti një fjalë ta thoshe gabim, prindrit nuk të folshin me gojë. I javë. Ore, as nuk shifshin me sy, bile kaloshin afër teje, gjithmonë thosha, si ka mundësi më vlla si nuk më shkelin, si kalojnë kaq perfekt anash, edhe vazhdojnë sikur unë s'ekzistoj. Dhe kështu ti rritesh me idenë që ti duhet të jesh perfekt. Duhet ecësh siç duhet, duhet sillesh siç duhet. Dhe në fund ti nuk përfundon njeri, po përfundon një robot me ankth. Perfeksionizmi nuk është virtyt. Perfeksionizmi është thjesht një helm emocional, po me emër trendi. Nuk është ambicie, vlla. Nuk është sukses. Është një zë brenda kokës që të thotë gjithmonë ti nuk je tu bo hala mjaftueshëm. Pavarësisht se ti ke dhënë gjithçka, edhe shpirtin. Ironia është që prindrit tanë nuk na urrenin. Përkundrazi, ata donin që ne të ishim perfekt, që bota të na vlerësonte, mos na shkelte me këmbë. Po bota prap të shkel me këmbë dhe e bën me buzëqeshje. Pra të shkel me stil, me klas më vlla. Nuk po e them këtë për miratim. As nuk më intereson mendimi juaj, sepse jeta ime personale është personale. Nuk më keni borxh asgjë, as unë juve. Respekt.